Selle, ju keni qenë vendimtuar në fiturën e mandatit të dytë të shpendametit. A jeni penduar për këtë gjë? Është një pyetje shumë interesante dhe specifike. Ashtë ka kalu, mundesh me folirisht. Nuk do të thoja që jam pendu për 4 vitit e mija të qëndrive në Komunën e Prishtinës, mirë po penduham me motivin dhe vizionet e cilet kam shku aty, e ko marat pozit dhe në fund epilogu ka qenë jo real. Nuk ka qenë aja për qëfar kam shku aty. Po e të pyetja ishte a je pendu që e ke bo shpendin, që i ke ndihmu shpendin mu bo kryetare. Jo, nuk do thoja që jam pendu që e kam ndihmu shpendin, mirë po jam pendu që nuk kemi pas një bashkëpunim koherent në vizionet e tona për zhvillimin e qytetit. Dhe kjo është e që mund të thoja që jo pendim, mirë po e kam një pikytje, një paraqikim për vetën time. Okej. Me qenë se të gjithë thonë se politikanët gënjenë, ju pas kësaj përvoje, a u mësua të gënjeni? Unë nuk do të thoja që politikanët gënjenë, politikanët rajnë. Rajnë. Po e them ta mën... A dalojna, a dalojna? Po e them pa ekuivoke, e kam pa, me një gjë që edhe unë vetëm balafaqu shpesh here, ku realja ka qenë kretë tjetër në qytetë, unë kam thonë këtë dishka tjetër në opinion. Do me thonë një mësu pak. I kemi pastru rrugë, i kemi pastru rrugë prej bores, a realiteti ka qenë kretë tjetër, se janë shëndru në pistat e skimit. Këmi posë dhe rrasë rrugën Begu, ka qenë pilot dhe bord, dhe kemi dhënë se po e pastrojnë atje dikush për e kompanive, faktikisht asë kanë qenë fotografit atyt, kanë qenë diku këtë jetër. Dhe kjo është mirë, po për tru një farloj kohezioni, shpesherë dhe politikanë të dolin nga vetja vetë, se kanë përgjësi publike. Dhe nuk e pashirojnë shpesherë karakterin e vetë në politikë të qenë politikanë. Edhe në kurs kam qenë politikanë, kurs jam bo politikanë dhe kurs kam bo politikanë. Përveç me bashkëshortën, valzoni edhe me partnerit të tjera. A ka po atë një rast që ju ka keq kuptu bashkëshortja? Jo, nuk ka po atë një rast që ka keq kuptu, për arsye se kryesisht partnerit valzimit e kom po atë motrën. Oke. Falënderit shumë. Me kënaqësi. Antigona, na tregon momentin se kur je ndjerë shumë keq pasi ke trajtuar një pacient. Kur tregojnë rast histori të dhunës në familje, është pjesa më e vështirë. Më kujtohet një rast kur klientja është nxjerrë në ora 2 të natës në minus 20 gradë Celsius prej shtëpisë, pasi që është rrafë shumë, edhe është lanë jashtë, kur pas gjysëmore se ka fillu me ungri, s'ka pas jetë rëgjit dhe e ka lajmëru policinë, policia vinë me njësi specialisë,